duke vlerësuar se situata. Në një konferencë për media të lidhur me krizën politike, krerët e PR-s, LJK-s, PD-s, PAS dhe PBDN-s deklaruan se do të kërkojnë në takimin e nesër me presidentin Meta thirrjen e një tryeze mes maxhorancës së opozitës. Aleatët e qendrës së djathtë thonë se kërkesa e tyre ndaj presidentit Meta për të ulur në tryezë dialogu të gjitha palët politike për zgjidhjen e krizës ka dëgërcin edhe të liderit demokrat Lulzim Basha. Ne kemi qëndrim raport me kryeministrin. Nuk besoj që kurzojmë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, i Partisë Republikane, Partisë Agrare. Përfaqësuesit e forcave politike, pozit dhe opozit duhet ulen së bashku për të gjetur një zgjidhje. Ky është pozicioni që ne kemi. Dhe besoj ky është dhe qëndrim i të gjithë njerëzve të arsyeshëm për fshi zotin Basha apo përfaqësues të tjerë edhe brenda maxhorancës. Partia Demokratike dhe LSI edhe partinë e zotit Trizi jemi në konkordancë plot, sepse kemi firmosur të gjithë një marrëveshje me Partinë Demokratike. Një marrëveshje do të thotë një angazhim reciprok, siç ka marrë Partia Demokratike angazhimin e veta, gjithë secili nga ne kur ka firmosur ka marrë angazhimin e tij. Ne kemi firmosur një marrëveshje me PD-n që ne në zgjedhje nuk kemi firmosur një marrëveshje me PD-n që ne nuk e duam zotin Rama kryeministër. Edhe kjo punë, u mbyll. To janë tezat e mëdha politike që na kanë puq prej kohësh me Partinë Demokratike. Edhe zoti Basha nuk e shprehur asnjëherë që nuk ulet në një tryezë, nuk është kundër dialogut në mënyrë absolute, jo. Nuk do të dialogojnë me Ramën si kryeministër, por në çdo tryezë që ne jemi të barabartë si forca politike, nuk ka asnjë lloj penjesë dhe kjo besoj do të jetë edhe vendimi i gjithë opozitës bashkuar. Pesë partitë e grupit të qendrës së djathtë deklaruan sot se nuk do të bëjnë pjesë e farsës së 30 qershorit dhe kanë paraqitur 12 pika për kalimin e krizës. Partitë aleate të PD-s kërkojnë ndryshimin e kushtetutës dhe thuese të gjitha institucioneve qeverisës në vend. President nga populli, parlament me dy dhoma, kufizim mandati për kryeministrin dhe një sistem të ri të drejtësisë janë kërkesat kryesore të pesë aleatëve të Bashës.